Ju ftojmë të ndiqni programin Moment Vendimtar me Dr. David Jeremiah. Ky program shpall fjalën e pandryshueshme të Perëndisë tek individët dhe familjet që jetojnë në një botë që ndryshon çdo ditë. Dr. David Jeremiah është themeluesi i shërbesës ndërkombëtare radiofonike dhe televizive Moment Vendimtar. Në katër dekada të mësimit të fjalës Perëndisë, Dr. Jeremiah ka shkruar shumë libra. Ndër më të njohurit janë Çfarë po ndodh në botë? Armagedoni ekonomik që po vjen. Perëndia nuk të ka harruar. Të kuptojmë 66 librat e Biblës. Mësimi i shëndoshë biblik është thelbi i shërbesës së Dr. David Jeremiah. Ndaj mos humbisni asnjë nga programet e tij. Ne kemi çmimet e Akademisë, kemi çmimet e kritikës, kemi çmimet Prizm, çmimet Aktori më i mirë, çmimet e muzikës country, çmimet Grammy, çmimet e telenovelës më të mirë. Duket sikur i kemi shumë qejf çmimet. Por po vjen një ditë çmimesh dhe do të shpërndahen çmimet Oscar, siç bota kurrë nuk e ka parë, as nuk e ka ëndërruar. Më duhet t'ju them se kur flasim për shpërblimet në parajsë, shumë njerëz bëhen pak nervozë sepse ekziston një lloj mentaliteti që e kanë shumë njerëz se nëse jeton për Perëndinë me dashurinë për të në zemër, pse duhet marrësh një shpërblim? Pse të duhen shpërblimet? Njerëzit thonë diçka të tillë, e po, e dini, nëse jep një shpërblim për dikë për veprat e mira që i ka bërë si i krishterë është si të përpiqesh t'i bësh fëmijët e tu të sillen mirë duke u ofruar karamele, gjë që e shohin si një strategji inferiore. Disa njerëz thonë se ne nuk duhet që të joshemi për mirësi duke na u premtuar një bonus, sepse mirësia është vetë një shpërblim. Edhe pse ky argument duket logjik dhe shpirtëror, është plotësisht jo në harmoni me atë që na mëson Bibla. Bibla kurrë nuk e mbron konceptin e shpërblimeve. Ideja është e pranuar si gjëja më normale dhe e natyrshme që ne mund të presim. Po të lexojmë në Bibël, duke filluar madje dhe me Dhjatën e Vjetër, do të zbulojmë se shpërblimet janë një temë e zakonshme. Dhe po ta lexojmë Biblën duke pasur këtë parasysh, këto gjëra fillojnë t'i shohim nëpër faqe dhe gjenden kudo. Kjo fillon në Dhjatën e Vjetër, nëpër vende si Psalmi 58 11 ku thuhet, Dhe njerëzia do të thotë me siguri ka një shpërblim për të drejtin, me siguri ka një Perëndi që gjykon mbi tokë. Ose Psalmi 62 12, Edhe ty, o Zot, të përket mirësia, sepse do të shpërblesh cilindo sipas veprave të tij. Dhe kur vijmë te Dhjata e Re, Dhjata e Re hapet me premtimin e Zotit për shpërblimet tek tek lumturitë. Ju kujtohet ky pasazh tek Mateu 5, 11 dhe 12, Lum ju kur do t'ju shajnë dhe do t'ju përndjekin. Dhe duke gënjyer do të thonë të gjitha të zezat kundër jush, për shkakun tim, gëzohuni dhe ngazëllohuni, sepse shpërblimi juaj është i madh në qiej. Pastaj mund të lexojmë gjithë Dhjatën e Re dhe të arrijmë deri te libri i fundit i Biblës. Zbulesa 22, vargu 12 thotë kështu dhe ja unë vij shpejt dhe shpërblimi im është me mua. Dhe gjatë gjithë Dhjatës së Re shpërblimet supozohet se janë pjesa e përvojës së ardhshme të një të krishteri. Hebrenjve 6, 10 thotë sepse Perëndia nuk është i padrejtë që të harrojë veprën dhe mundimin tuaj të dashurisë që treguat për emrin e tij. Luka 18, 29 dhe 30 thotë, Dhe ai u tha atyre, në të vërtetë po ju them se nuk ka asnjë që të ketë lënë shtëpinë ose prindërit ose vëllezërit ose gruan ose fëmijët për mbretërinë e Perëndisë, që të mos marrë shumëfish në këtë kohë dhe në kohën e ardhshme jetën e përjetshme. Tani le të flasim pak se si do të ndodhë kjo. Së pari, le të shohim pak ditën e shpërblimeve të qiellit. Bibla na thotë se pas kishës, të gjithë besimtarët do të merren në qiell gjatë rrëmbimit ose ringjalljes. Individët besimtarë do të gjykohen për veprat e tyre si të krishterë dhe do të shpërndahen shpërblime të veçanta. Ky është një mësim i qartë në Fjalën e Perëndisë, që edhe pse jemi shpëtuar nga mëkati ynë, një ditë, unë dhe ju do të qëndrojmë përpara Zotit Jezus Krisht në fronin e gjykimit që ndonjëherë quhet Gjyqi i Krishtit, dhe Zoti do të na gjykojë për sjelljen dhe për veprat tona si besimtarë. Romakëve 14, 12 thotë kështu pra secili nga ne do t'i japë llogari Perëndisë për veten e vet. Këtu po u flet besimtarëve. 2 Korintasve 5 10 thotë sepse ne të gjithë duhet të dalim para gjyqit të Krishtit. Që secili merr shpagimin e gjërave që ka bërë me anë të trupit, në bazë të asaj që ka bërë, qoftë në të mirën apo në të keqen. Tani në ditën që e quajmë Dita e Gjykimit, Jezus Krishti do të shohë, tani më dëgjoni me kujdes ju lutem, ai do të shohë të gjithë sjelljen tonë dhe gjithçka që ne jemi dhe që bëjmë. Ai do të shohë motivet brenda zemrës sonë dhe arsyet sepse bëjmë gjërat që bëjmë. Ai do të depërtojë përtej gjërave të jashtme që ne duam që të tjerët të shohim dhe ai do të na shohë ashtu siç jemi, ashtu siç na sheh edhe tani. Vini re që Pali thotë se veprat e gjithsecilit do të bëhen të dukshme. Pra, në atë ditë, në ditën e gjykimit, në ditën e Oscarëve të Parajsës, në ditën e çmimeve Akademi të Qiellit, të gjithë ne një e nga një, Do të gjykohemi nga Zoti Jezus në fronin e gjykimit, jo për shpëtimin tonë, por ne do të gjykohemi për atë që kemi bërë si besimtarë që nga çasti kur jemi shpëtuar deri kur të qëndrojmë përfundimisht para Tij. Së dyti le të vëmë re dallimin e shpërblimeve në parajsë. Froni i gjykimit të Krishtit nuk është provimi i fundit për në parajsë. Tani shumë njerëz mendojnë se një ditë do të qëndrojnë përpara Perëndisë, në sallën e pritjes së parajsës, dhe ai do të na gjykojë për të gjitha veprat tona, nëse kemi bërë mjaftueshëm vepra të mira do të futemi, nëse nuk kemi bërë mjaftueshëm nuk do të futemi. Kjo është plotësisht e gabuar, sepse Bibla nuk na e mëson këtë. Bibla na mëson se ne që i kemi besuar Krishtit, nuk do të përballemi më kurrë me mëkatin tonë. Ai është hedhur pas përgjithmonë dhe ka marrë fund. Galatasve 1:4 thotë që e dha veten e tij për mëkatet tona, për të na shpëtuar nga kjo kohë e mbrapshtë sipas vullnetit të Perëndisë, Atit tonë. 1 Korintasve 15:13 thotë, Sepse unë ju kam transmetuar para së gjithash ato që edhe unë vetë i kam marrë, se Krishti vdiq për mëkatet tona sipas shkrimeve. 1 Gjoni 2:12 thotë, Djema ju shkruaj sepse mëkatet ju janë falur nëpërmjet emrit të tij. Romakëve 8:1 thotë, Tani pra nuk ka asnjë dënim për ata që janë në Krishtin Jezu. Më lejoni t'jua shpjegoj sërish këtë, kur ju e keni pranuar Jezus Krishtin si shpëtimtar, të gjitha mëkatet tuaja, të shkuara, të tanishme dhe të ardhme, janë falur. Gjaku i tij mbuloi gjithçka, pagoi të gjithë borxhin për to, dhe ju kurrë nuk do të qëndroni sërish përpara Perëndisë që të përgjigjeni për mëkatin tuaj. Jezusi pagoi për gjithçka dhe për këtë i detyrohemi atij. Bibla na thotë, tek libri i Efesianëve 2 8 9, se me anë të hirit të Perëndisë ne jemi të shpëtuar nëpërmjet besimit dhe kjo nuk vjen nga ne, por është dhurata e Perëndisë, jo nga veprat që të mos mburret askush. Pastaj në vargun tjetër na thuhet, Ne në fakt jemi vepra e tij, e krijuar në Krishtin Jezus, për veprat e mira që ne të ecim në to. Jo, nuk jemi të shpëtuar me anë të veprave të mira, ne jemi të shpëtuar me qëllimin për të bërë vepra të mira. Që pasi të bëhemi të krishterë, ne duhet ta lejojmë dritën tonë të shkëlqejë që njerëzit të shohin veprat tona të mira dhe t'i japin lavdi Atit tonë që është në qiell. Ideja që për shkak se nuk jemi shpëtuar me anë të veprave të mira, prandaj nuk duhet të bëjmë kurrë vepra të mira, duket sikur po qarkullon në kishë ditët e sotme, sepse George Barna thotë, ne nuk mund ta bëjmë dot dallimin mes njerëzve në kishë dhe njerëzve jashtë kishës. Mbase ata, mbase njerëzit thjesht e kanë besuar këtë gjë mashtruese se nëse jemi të shpëtuar me anë të besimit, atëherë nuk kemi pse të bëjmë vepra të mira për të shpëtuar, por edhe pasi shpëtohemi nuk kemi pse të bëjmë vepra të mira, sepse njoh shumë njerëz që shpëtohen dhe thjesht pluskojnë. Nuk shkojnë askund. Por një ditë do të qëndrojnë para Zotit dhe do të japin llogari për jetën e tyre në këtë tokë. Destinacioni ynë i përjetshëm, sipas Bruce Wilkinsonit, është pasojë e asaj që besojmë këtu në tokë. Kompensimi ynë i përjetshëm është pasojë e mënyrës si sillemi në tokë. Njëra është sjellja dhe tjetra është besimi. Dhe e dini kemi shumë shembuj në Bibël miq që janë shumë interesant. Njerëz që e kanë nisur udhëtimin e tyre për Zotin, por e kanë katranosur duke e bërë katrahurë jetën e tyre edhe pse vazhduan të ishin të krishterë. Lexoni shkrimin dhe do ta shihni vetë. Loti dhe Samsoni, Sauli, Anania dhe Safira, ata e nisën siç duhej, ata ishin të krishterë në rregull, por pasi u bënë të krishterë ata cënuan gjërat që ishin të vërteta dhe dhe vuajtën pasojat vërtet të tmerrshme. Kur ju të qëndroni para fronit të gjykimit, nuk do të jetë për faktin nëse do të hyni apo jo në parajsë, sepse ju tashmë jeni aty. Kur ju të qëndroni përpara fronit të gjykimit, do të ketë lidhje me faktin se si e keni jetuar jetën tuaj si besimtar, çfarë lloj administratori kam qenë për dhuratat që Perëndia më ka besuar mua. Dhe nuk do të jetë një kohë kur mund të sillni akuza formale kundër besimtarëve të tjerë. Kjo është e çuditshme, apo jo? Froni i gjykimit të Krishtit është koha kur do ta gozhdojë përfundimisht atë tipin, më kuptoni? Më dëgjoni pak. Të gjithë besimtarët do të qëndrojnë përpara fronit të gjykimit, ku gjithsecili do të japë llogari për veten e tij përpara Perëndisë dhe nuk kemi të drejtë të gjykojmë veprën e besimtarëve të tjerë. Një Korintasve katër, pesë thotë prandaj mos gjykoni asgjë para kohe derisa të vijë Zoti, që do të nxjerrë në dritë gjërat e fshehta të errësirës dhe do të shfaqë këshillat e zemrave. Dhe atëherë secili do të ketë lavdërimin e vet nga Perëndia. Kështu do të funksionojë. Pra vazhdoni të më ndiqni, ja se çfarë do të ndodhë, ne ose do të jemi të gjallë kur Jezusi të rikthehet dhe të na marrë, ose ne Ose do të kemi vdekur, trupat tanë do të jenë në varr, kurse ne tashmë do të jemi në frymë me Jezusin. Pastaj varri ynë do të hapet dhe ne do të jemi me Zotin dhe sapo të arrijmë në parajsë, ndërkohë që këtu poshtë në tokë ndodh mundimi i madh, secili prej nesh do të ketë një çast para Zotit, që ai me shpresë të mund të na thotë, të lumtë, shërbëtor i mirë dhe besnik, hyr në gëzimin e Zotit tënd. Kjo është ajo që dua të më ndodhë mua. Amen? Tani, është mjaft interesante se në Bibël na përshkruhen disa çmime Oscar. Dhe në asnjë mënyrë nuk janë përmendur të gjitha shpërblimet që do të jepen aty. Por në Dhjatën e Re na jepet një listë me pesë kurora për disa gjëra të caktuara dhe mund të mbeteni të mahnitur nga disa prej gjërave me të cilat mund të na shpërblejë Zoti kur të qëndrojmë përpara Tij një ditë. Numri një. Kemi kurorën e fitimtarit. Kjo është shkruar për ne tek një Korintasve nëntë, 25 deri në 27 dhe kushdo që merr pjesë në garë kontrollon veten në të gjitha. Dhe ata e bëjnë këtë për të marrë një kurorë që prishet, kurse ne për një kurorë që nuk prishet. Unë pra vrapoj, por jo sikur jam i pasigurt, kështu luftoj, por jo sikur rrah erën, madje e mundoj trupin tim dhe e nënshtroj, se mos pasi t'u kem predikuar të tjerëve, të bëhem për t'u përjashtuar. Tani më lejoni t'ju përshkruaj një sfond dhe historinë për këtë përvojë për të cilën flet Pali këtu te një Korintasve, më dëgjoni pak. Grekët kishin dy festivale sportive, Lojërat Olimpike dhe Lojërat Istmike. Lojërat Istmike organizoheshin në Korint dhe prandaj do të ishin shumë të njohura për ata që po e lexonin këtë letër të Palit. Garuesit në lojëra duhet t'i nënshtroheshin një stërvitjeje shumë të ashpër për 10 muaj. Muajin e fundit e kalonin në Korint, me stërvitje të përditshme të mbikëqyrur në palestër dhe në fushat sportive. Gara ishte gjithmonë shumë tërheqëse në lojëra dhe kjo është figura që Pali përdor për të ilustruar jetën e krishterë me besnikëri. A nuk e dini se ata që vrapojnë në pistë, vërtet vrapojnë të gjithë, por vetëm një e fiton çmimin, thotë ai. Askush nuk mund stërvitet aq fort për aq shumë kohë pa pasur qëllim që të fitojë. Por sërish nga një numër i madh vrapuesish vetëm një fiton. Çmimi tregon që apostulli kishte në mendje shërbimin dhe administrimin, jo shpëtimin dhe jetën. Ideja e Palit ishte që sportistët që presin të fitojnë duhet të stërviten me zell. Por sportistët istmikë e disiplinonin veten që të fitonin një çmim të parëndësishëm. Sa më shumë duhet të bëjnë të krishterët për të fituar një çmim që nuk prishet, që nuk zhduket. Sigurisht ideja është për disiplinën personale. Të ecësh me Perëndinë, më dëgjoni pak, të ecësh me Perëndinë kërkon sakrificë personale, sakrifikim i gjërave jo domosdoshmërisht të këqija, por që e pengojnë përkushtimin e plotë të shpirtit tonë ndaj Perëndisë. Në një epokë luksi si koha kur ne po jetojmë, fjalët kanë një rëndësi reale për shërbëtorët e mençur të Jezus Krishtit. Nëse doni që të fitoni një shpërblim, nëse doni që të qëndroni aty dhe të merrni një kurorë, do t'ju duhet që t'u thoni jo disa gjërave në mënyrë që t'u thoni po disa gjërave të tjera. Nuk mund ta jetojmë jetën me babëzi dhe kënaqësi siç kemi mësuar veten se është normale në kulturën tonë sot. Ne duhet të mësojmë se si ta fikim televizorin ndonjëherë që të mund të studiojmë për të përgatitur mësimin. Ne duhet të mësojmë që të ngrihemi në mëngjes dhe kur nuk e ndiejmë që të ngrihemi, që të shkojmë te Fjala e Perëndisë dhe të bëhemi gati për ditën. Ne duhet të marrim kohë larg nga të gjitha gjërat që duam të bëjmë që të mund ta rrënjosim shkrimin në zemrën tonë. Duhet të rezervojmë një mbrëmje në javë herë pas here që të shkojmë t'i flasim dikujt për Jezusin. Të gjitha këto janë të vështira dhe kërkojnë disiplinë dhe Bibla na thotë se një njeri që nuk i bën këto nuk mund nuk mund të jetë një kandidat për këtë çmim. Ky çmim u jepet atyre që e disiplinojnë trupin e tyre siç bëri Pali, që e mbanin trupin e tyre nën kontroll dhe ata u bënë kandidatë për kurorën e fitimtarit. Shumica e njerëzve, përfshirë dhe shumë të krishterë, janë skllevër të trupit të tyre, e keni vënë re këtë? Trupi i tyre i thotë mendjes së tyre çfarë të bëjnë. Trupi i tyre vendos se çfarë duhet të hajë, kur të hajë, sa shumë të hajë, kur të flerë, kur të zgjohet e të tjera si këto, një sportist nuk mund t'ia lejojë vetes këtë. Ai ndjek rregullat e stërvitjes, jo të trupit të tij, ai vrapon kur do të donte të çlodhej. Ai ha ushqim të ekuilibruar kur do të preferonte të hante çokollatë. Ai shkon të flerë kur do të donte të rrinte zgjuar, çohet herët për stërvitje kur do të donte të rrinte në shtrat. Një sportist e drejton trupin e tij, nuk e ndjek atë. Trupi është skllav i tij dhe jo e kundërta. Pikërisht këtij lloj ushtari do t'i jepet kurora e fitores, prandaj disa prej jush po më thonë, e po më hiq mua nga kjo listë. Më hiq nga kjo listë. Sapo keni ngrënë dy byrek, katër salçiçe dhe dy copa proshutë për mëngjes, apo jo? Thjesht po bëj shaka. Të gjithë ne duhet ta mësojmë këtë dhe a nuk kemi vështirësi për gjithë këtë? Të gjithë ne. Ne duam të jemi shërbëtorë të cilët Zoti mund t'i përdorë dhe duhet një shkallë disipline në jetën tonë. Dhe Bibla nuk na thotë se duhet të jemi të përsosur për këtë, por duhet të stërvitemi. A po stërviteni? A po stërviteni për t'i shërbyer Zotit? Apo përpiqeni t'i kërkoni Zotit t'ju ndihmojë të bëheni shërbëtorë më të mirë? Perëndia e nderon zemrën tuaj për këtë çështje. Pastaj kemi kurorën e gëzimit, kjo është e dyta. Dhe këtë mund ta gjejmë te 1 Thesalonikasve 2:19. Ja se çfarë na thuhet. Cila në fakt është shpresa jonë, a gëzimi, a kurora e lavdisë? Pali i bën Selanikasve këtë pyetje, cila është kurora e lavdisë? Dhe pastaj ai i përgjigjet kësaj me frazën pasardhëse. Ai thotë, a nuk jeni pikërisht ju përpara Zotit tonë Jezu Krisht në ardhjen e tij? Për çfarë e ka fjalën ai? Ai po thotë se kurora e gëzimit është kurora që marrim për shkak se kemi drejtuar dikë te Krishti. Ai thotë, Selanikas më lejoni t'ju tregoj se cila është kurora e gëzimit. Jeni ju! Sepse ne ju dëshmuam juve, dhe një ditë kur të qëndrojmë përpara Zotit, ju do të jeni aty sepse ne ju dëshmuam juve. Ndonjëherë kjo quhet edhe kurora e fitimit të shpirtit, le të shohim kurorën e tretë, kurorën e drejtësisë. Këtë e gjejmë te 2 Timoteu 4:8. Pas kësaj më pret gati kurora e drejtësisë që Perëndia, gjykatësi i drejtë, do të ma japë atë ditë dhe jo vetëm mua, por edhe të gjithë atyre që presin me dashuri të shfaqurit e tij. Tani Pali është i përgatitur për të takuar Zotin. Kur e shkruan këtë, ai është i sigurt për vdekjen e tij të afërt. Ai është i kënaqur me veprat e shërbimit që ka bërë dhe ka vetëbesim për pritjen nga Shpëtimtari. Dhe përdorimi i kësaj metafore sportive nga Pali e përshkruan veçanërisht jetën e një besimtari, sepse përshkruan vështirësitë, qëndresën, disiplinën dhe fitoren përfundimtare. Kurora e drejtësisë është rezervuar për ata që mezi po e presin Zotin Jezus, që presin që Jezusi të kthehet përsëri. Dhe e dini se çfarë? Që kur kam filluar këtë seri mbi parajsën, Të shumtë kanë qenë njerëzit që ose më kanë dërguar email, pusulla ose më kanë thënë personalisht se ndihen disi në turp që parajsa nuk ka qenë në fokusin e tyre për një kohë kaq të gjatë. Interesante apo jo? Dikush tha pse duhet më bëhet vonë për të shkuar në parajsë, unë nuk kam qenë as deri në Havaj. E dini ka disa njerëz që mendojnë kështu, e dini? Dhe kjo na tregon pak se ku qëndron zemra jonë. Ka disa njerëz që e kanë përqendruar zemrën te parajsa, që e kanë përqendruar zemrën për të parë Jezus Krishtin, Dhe këta janë njerëzit që do të marrin kurorën e tij sepse ata e duan shfaqjen e Zotit. Dhe pastaj kemi kurorën e jetës. Numri 4. Jakobi 1:12 dhe Zbulesa 2:10. Kjo është shumë e lehtë për t'u kuptuar. Lum njeriu që ngulmon në provë, sepse kur del i aprovuar do të marrë kurorën e jetës, të cilën Zoti ua premtoi atyre që e duan. Zbulesa 2:10 Mos ki frikë nga ato për të cilat do të vuash, ja djalli do të hedhë disa prej jush në burg, që të provoheni dhe ju do të keni shtrëngim për 10 ditë. Ji besnik deri në vdekje dhe unë do të të jap kurorën e jetës. Tani më dëgjoni pak. Kurora e jetës jepet për të njohur qëndresën dhe triumfin mbi sprovat, tundimet dhe përndjekjet, madje deri në pikën e martirizimit. Motivimi duhet të jetë dashuria për Krishtin. Kur ne kalojmë nëpër vështirësi dhe përndjekje, nëpër të cilat kanë kaluar shumë për të ruajtur besimin e tyre, shumë prej këtyre njerëzve do të sillen përreth në ditët e para të parajsës me këtë kurorë të veçantë të jetës, sepse ata kanë përjetuar përndjekje për shkak të Krishtit. Kurora e jetës dhe pastaj e fundit është kurora e lavdisë tek 1 Pjetri 5:4 dhe jam pak i emocionuar për këtë sepse është kurora e predikuesve. Ja se çfarë na thuhet, dhe kur të shfaqet kryebariu, do të merrni kurorën e lavdisë që nuk fishket. Kjo kurorë është për të gjithë ata që janë barinj besnikë ndaj popullit të Perëndisë dhe për drejtuesit e krishterë. Ai ka një nga pesë kurorat që e ka rezervuar për të gjithë ata që janë në drejtim dhe që janë barinj të njerëzve dhe e dini se çfarë nuk ka pse të jeni pastor apo në mision, mbase jeni bari i një grupi të vogël. Ata prej jush që janë ndihmës, edhe që po kujdeseni për një grup, dhe që kujdeseni për njerëzit që vijnë çdo javë, ju e dini se kush janë ata, si i kanë emrat, cilat janë sfidat e tyre dhe ju luteni për ta dhe kujdeseni për ta, ju po vraponi për kurorën e bariut, për kurorën e lavdisë. Tani, i keni të gjitha këto, këto janë vetëm disa, këto janë ato pesë që na përmenden me emër në Dhjatën e Re dhe që do t'ju japin një farë ideje se për çfarë bëhet fjalë. Kjo nuk ka lidhje me të qenit të krishterë, ju jeni të krishterë, ndryshe nuk do të ishit aty. Nëse nuk jeni të krishterë, ju nuk do të qëndroni përpara fronit të gjykimit. Është një gjykim tjetër që quhet gjykimi i fronit të madh të bardhë që do të ndodhë shumë më vonë dhe nëse nuk jeni të krishterë do të qëndroni përpara këtij froni. Po ju them se nuk do doni të ishit aty. Do doni të ishit te ky tjetri. Sepse ju tashmë jeni të shpëtuar, ju tashmë jeni në parajsë. Dhe Bibla thotë se disa prej jush do të futeni në parajsë duke kaluar përmes zjarrit dhe tymit, me fjalë të tjera, do të shkoni në parajsë duke mbajtur era tym në rrobat tuaja. Dua të them se kështu është. Por do të jeni në parajsë. Amen. Amen. Po e dini çfarë, unë nuk dua të shkoj aty në këtë mënyrë, po ju? Unë do t'ju tregoj disa arsye sepse, teksa vijmë drejt fundit të mesazhit, por dua që t'ju jap disa aplikime se si funksionon kjo për ne sot le të le të mbajmë shënime numri 1. Kujtoni që vetë Zoti Jezus është shpërblimi juaj më i madh. Mos e harroni kurrë këtë. Pavarësisht se çfarë mund të merrni në parajsë, vetë Zoti është shpërblimi juaj më i madh. Tek Zanafilla 15.1, lexojmë mbas këtyre gjërave, fjala e Zotit iu drejtua Abramit në vegim duke i thënë mos ki frikë Abram, unë jam mburoja jote dhe shpërblimi yt do të jetë shumë i madh. Sa prej jush e dinë se Zoti Perëndi është shpërblimi juaj i madh? Edhe nëse nuk do të merrni asgjë, do të keni Zotin dhe do t'i keni të gjitha, apo jo? Amen? Kujtoni që vetë Zoti është shpërblimi juaj më i madh. Numri 2. Mos i bëni veprat së jashtmi me qëllim për të marrë një shpërblim. Tek libri i Mateut, Zoti Jezus na thotë disa gjëra të rëndësishme për sjelljen. Tani e përmenda edhe më parë, sjellja dhe qëndrimi. E dini se të krishterët janë zot për këtë? Ne jemi të vërtetë zot për sjellje dhe qëndrim, për të luajtur rolin. Dëgjoni pak këtë, te Mateu 6:1. Mos e jepni lëmoshën tuaj para njerëzve me qëllim që ata t'ju admirojnë. Përndryshe nuk do të shpërbleheni te Ati juaj që është në qiej, madje kur jep lëmoshë, e majta jote të mos e dijë ç'bën e djathta, që lëmosha jote të jepet fshehurazi dhe Ati yt që shikon në fshehtësi do të ta shpërblejë haptas. Nëse po i shërbeni Zotit vetëm që të merrni një shpërblim, kjo tregon se ju nuk e kuptoni krishtërimin. Pse i shërbeni Zotit? Sepse e doni atë. Dhe pastaj reflektoni mbi qëllimin përfundimtar të çdo shpërblimi që do të merrni. Çfarë do të bëjmë ne me këto kurora? Nuk e di se çfarë pamje do të kenë, por më lejoni t'ju tregoj se çfarë do të bëjmë me to. Të 24 pleq bien përmbys përpara atij që rri mbi fron dhe adhurojnë atë që jeton në shekuj të shekujve dhe i hedhin kurorat e tyre përpara fronit, duke thënë, Ti je i denjë, o Zot, të marrësh lavdinë, nderimin dhe fuqinë, sepse ti krijove të gjitha gjërat dhe nëpërmjet vullnetit tënd ekzistojnë dhe u krijuan. E dini që kjo do të ndodhë në parajsë? Pasi ne të gjithë kemi marrë shpërblimet tona dhe do të jemi kaq të lumtur për këtë, pastaj ne do të shohim Jezusin dhe do të marrim të vetmen gjë që kemi në parajsë përveç vetes, që është kurora që ai na ka dhënë. Pastaj do të biem në këmbët e tij dhe do t'ia japim atij dhe do t'i themi faleminderit Zot që më ndihmove të vij këtu. Faleminderit Zot që pagove për mëkatin tim, faleminderit Zot që je shpëtimtari im. Unë nuk kam shumë për të dhënë, por ja kurora ime. Dhe miq, nuk dua që të mbetem jashtë kësaj, po ju? Unë nuk dua që të qëndroj prapa dhe të shoh të gjithë ata që kam njohur në këtë tokë të çojnë kurorat e tyre dhe t'ia japin Zotit Jezus, vetëm sepse unë isha shumë dembel si i krishterë dhe si një fëmijë i padisiplinuar i Perëndisë, nuk kam asgjë për të ofruar. Ky do të ishte një çast i veçantë dhe mund t'ju them se kjo do të ndodhë përpara se ai të fshijë çdo lot. Pasi kjo të mbarojë, ai do të fshijë çdo lot, sepse ju premtoj se në atë çast do të derdhen shumë lot. Ka qenë një çift misionarësh të moshuar që kishin punuar në Afrikë për shumë vite dhe po ktheheshin në New York pasi dolën në pension. Ata nuk kishin pension, nuk kishin shëndet mirë, ishin të mundur, të dekurajuar dhe të frikësuar. Teksa hipën në anije, zbuluan se kishin rezervuar në të njëjtën anije ku ndodhej edhe presidenti Teddy Roosevelt, i cili po kthehej nga Afrika pas një ekspedite të madhe gjuetie. Askush nuk u kushtoi vëmendje atyre. Ata po shihnin ceremoninë që e shoqëronte enturazhin e presidentit me pasagjerët që po përpiqeshin të shihnin këtë njeri të madh kudo që ai ishte në atë anije. Ndërsa anija lundronte nëpër oqean, misionari plak i tha gruas së tij, diçka nuk shkon këtu. Pse duhet t'i jepnim jetët tona me besnikëri në një shërbesë për Perëndinë në Afrikë për gjithë këto vite dhe askujt të mos i bjerë ndër mend për ne? Ja ku është ky njeri që po kthehet nga një udhëtim gjuetie dhe të gjithë janë përqendruar tek ai kurse neve as nuk na i hedh njeri sytë. Dhe gruaja e dashur e këtij burri ia ktheu zemër nuk duhet ndihesh kështu. Nuk kam çfarë të bëj, i tha ai, nuk më duket e drejtë. E po anija u ankurua në New York dhe një bandë po priste për të përshëndetur presidentin, kryebashkiaku, ofiqarët e tjerë ishin aty. Gazetat ishin plot me shkrime për mbërritjen e presidentit, por as edhe një njeri i vetëm nuk e vuri re këtë çift misionarësh. Ata zbritën pa zhurmë nga anija, gjetën një apartament të lirë, duke vrarë mendjen se çfarë mund të bënin ditën tjetër për të siguruar jetesën në qytetin e New Yorkut. Atë natë, Zemra e atij burri misionar u copëtua dhe i tha të shoqes unë nuk e duroj dot më këtë. Perëndia nuk po na trajton me drejtësi. Gruaja iu përgjigj, pse nuk shkon në dhomën e gjumit dhe t'ia thuash Zotit këtë? E sa me fat je nëse ke një bashkëshorte si kjo. Pak çaste më vonë, ai doli nga dhoma e gjumit dhe tani fytyra e tij ishte krejtësisht ndryshe. Dhe gruaja e pyeti, zemër çfarë ndodhi? Ai i tha, e po e sqarova me Zotin këtë. Unë i thashë se sa i hidhëruar isha që presidenti duhej të merrte atë mikpritje madhështore, kurse neve nuk na priti askush kur u kthyem në shtëpi. Dhe kur mbarova, m'u duk sikur Zoti më vendosi dorën e tij në shpatull dhe thjesht më tha, Por nuk ke mbërritur ende në shtëpi. Nuk ke mbërritur ende në shtëpi. Është shpërblyese t'i shërbesh Krishtit dhe ka shumë shpërblime që ne i marrim në këtë jetë. Njerëz që janë falënderues, letra vlerësimi, dëshmi pagëzimi ku kemi luajtur ndonjë rol të vogël. Por unë dua t'ju them se të gjitha shpërblimet nuk na jepen këtu poshtë. Shpërblimet më të mira janë rezervuar për ceremoninë e çmimeve në parajsë. Nëse i keni shërbyer Zotit dhe nuk e ka vënë re askush, thjesht kujtoni se nuk jeni ende në shtëpi. Dhe po vjen diçka të cilën nuk do donit ta humbisnit. E si mund mos e duam Zotin tonë sot? A nuk do donit t'i shërbeni atij? Amen. Amen. Faleminderit që ishit me mua sot në moment vendimtar. Sa më shumë që e studiojmë fjalën e Perëndisë, aq më shumë e kuptojmë që Perëndia ynë i dashur dëshiron të ketë një marrëdhënie personale me gjithsecilin prej nesh. Nëse do të donit që të fillonit një marrëdhënie me të, hapi i parë është që të pendoheni për mëkatin tuaj dhe t'i kërkoni Jezus Krishtit që të bëhet Zoti dhe Shpëtimtari juaj. Sapo ta merrni këtë vendim për të pranuar dhuratën falas të shpëtimit të Perëndisë, do të fillojë udhëtimi juaj me Perëndinë si një krijesë e re në Krishtin. Pra, nëse sot e keni marrë këtë hap besimi, ju inkurajoj që të ndani vendimin tuaj me të krishterë të tjerë në një shërbesë të besueshme apo në një kishë të zonës dhe që të vazhdoni të rriteni në besimin e sapogjetur. Perëndia ju bekoftë teksa filloni ecjen tuaj me të. Pres me padurim që të shihemi herën tjetër, këtu në Moment Vendimtar. Ndoqët programin Moment Vendimtar me Dr. David Jeremiah. Rikthehemi sërish tek ju javën e ardhshme me një tjetër mesazh për fuqinë e jashtëzakonshme të fjalës së Perëndisë, që ndryshon jetët tona përgjithmonë. Deri atëherë, mirudëgjofshim.